janë graj që kanë humbur jetën? Jo, janë të gjitha. Jo të gjitha? Jo. Okej, ka edhe sepse brenda materialeve ka edhe shpresë, ka edhe mesazhin që ne mund të jemi guximtarë dhe mund të vazhdojmë, kurse historia ime ishte historia e një vajze në fakt, e cila ka gjetur nënën e saj. Oh, fillova prapun. Emocionon. Unë që në momentin që e lexova materialin, marr në telefon Dreatën dhe i them: Dreata, nuk mundem. Nuk e çoj dot materialin deri në fund. U përpoqja disa herë, madje edhe vajza ime thoshte: "Mami, mos të ka kapur Covidi se fshihesha për të mos më parë duke lutuar." Dhe i thash: "Jo, nuk kam as rruf, asnjë gjë, thjesht po lexoj një material të cilin duhet ta punoj." Ditën që kam vajtur për të bërë xhirimin, në fakt unë isha njeriu që e zgjati pak më tepër pjesën e xhirimit, e punës. Dhe nuk do ta harroj kurrë një përqafim që Dreada në atë moment më ofroi për të më qetësuar, sepse edhe gjatë xhirimit unë prapë vazhdoja të emocionohesha. Më tepër në fakt në material më ka prekur mënyra se si një fëmijë mund të përballoj jetën e tij pas humbjes së një nëne. Është jashtëzakonisht shumë e vështirë, sepse dakord, edhe pse s'është dakord fjala e dur, por shuhet një jetë, një jetë nëne. Pastaj ajo që ajo lë pas janë fëmijët. Kush prekupohen për ata fëmijë? Dhe kjo mua më vrau jashtëzakonisht shumë. Kur mendoj veten time në pozicione të tilla, në qoftë se do më kishte ndodhur mua dhe shoh, projektoj fëmijën tim më pas, më thënë, kjo është një dhimbje jashtëzakonshme dhe mendoj që edhe arsyeja pse gjithë kjo është bërë dhe ka ardhur midis nesh, gjithë kjo fushatë është pikërisht për një të ardhmë më të mirë, për këta fëmijë të edukohen pak më ndryshe. Dhe personalisht ky është mesazhi që unë dua t'i përcjell të gjitha femrave shqiptare, të bëhen të forta, të tregojnë dhunën dhe ajo çka është më rëndësishmja, t'i edukojmë pak mirë djemtë e tyre. Alesia, historia jote si ishte? Si e ke përjetuar ti rrëfimin e historisë? Historia ime, ndryshe nga disa histori të tjera, ishte historia e shkruar nga një bi për nënën e saj e cila humbi jetën nga babai. Unë e mbaja mend shumë mirë rastin, i cili ka ndodhur një vit përpara në qytetin e Durrësit dhe kam përshtypjen ka tronditur shumë opinionin publik dhe jashtë qytetit të Durrësit. Vajza, mbasi është shumë e vështirë të flasësh për këtë gjë. Vajza mbasi pa skenën që i ati kishte ushtruar dhunë kundër mamase dhe ajo kishte humbur jetën, shkon me vrap tek një biznes privat që ata kishin dhe me sklithmash të fuqishme kërkonte të ëmën. Dhe të gjitha kamerët arritën që ta kapnin këtë moment dhe si të thuash ajo video u bë viral. Në gjitha të dëshpërim që kishte vajza, arrin që të shkruaj disa fjalë lidhur me situatën. Dhe ato fjalë ne i morëm bashkë me regjisoren Dreada Dervishi, le të themi të paprekura. U përpoqëm që ta mbanim të gjallë historinë sepse e gjithë ajo klithmë që vajza kishte shprehur gjendej brenda atyre fjalëve. Sigurisht asnjëra nga ne nuk e ka pasur të lehtë që ta bëj materialin e tij, por unë duke e ditur shumë mirë historinë dhe duke e mbajtur mend shumë mirë një vit më përpara, kur mu dha për të lexuar kjo histori, u emocionova jashtëzakonisht shumë dhe mbasi kam mbaruar materialin, ndoshta duhet prisja dhe pak sa të kapeshin ato moment, ato momentet e fundit direkt u plogështova shumë edhe është shumë e vështirë të flasësh për këto gjëra dhe për më tepër është akoma shumë e vështirë që të vihesh në rrethanat e një vajze për të folur për humbjen e jetës të një prindi. Gjithsesi sot orën 19 ne do kemi mundësi të dëgjojmë të plota këto histori të rrëfyera të interpretuara nga aktorë shumë të talentuara, kështu që do të vim besoj do të jenë rëqetëse apo jo.